Në vitin 1512, Martin Luther bëhet doktor i teologjisë. Në vitin 1923, u zbulua streptomicina, ilaçi i parë antibiotik kundër tuberkulozit. Në vitin 2003, Nën Teresa u lumturua në Rom nga Papa John Paul II. Në vitin 2005, filloi gjykimi i kryetarit të Irakut Saddam Hussein, nën akuzën krim kundër njerëzimit. Në vitin 1899, lindi shkrimtari dhe nobelisti Miguel Ángel Asturias. Vepra e tij më e famshme është Legjenda e Guatemalës, vepër e cila e rikonstrukton jetën dhe kulturën e Mayas. Në vitin 1920 lindi profesori, akademiku, politikani dhe shkrimtari shqiptar Mark Krasniqi. Në vitin 2000 ndroi jetë gjuetari dhe akademiku shqiptar Mahir Domi. Në vitin 2009 ndroi jetë shkrimtari shqiptar Dimitër Gjuvani. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.